quen jo? Kelo në Rënza, 94. Në doksate, lera rritur këtu në këtë vënd. Unë kam qenë teknik në perimi. 20 vjetë vetëm në Bostani jam marrë. Si është kjo punë? Si është kjo profesion? Qëfar bënë tekniku i Bostani? Tekniku drejton të gjithë punëtorët, se si bënë e puna, duaj bërë, kontrolloja i bëja të gjitha unë. Bile i Bostani në këtë zonë shumë? Po, jeshëm në fermë Muzafera në Sjeri, e qenë 4 brigata, një brigata e kësha unë me një shokun tim. Sa Bostani bënë të? Të gjitha, komplet të gjitha, pjepre, karpuz, vipere, patërgjane, speca, barbunja, të tëra komplet. Biles dhe specat e dërgojmë në Gjermani për eksport. U kam dalë në pension, kam 30 vjetë. Në atë kohë shkonin dhe në eksport? Po. Specat duhet? Specat dhe preshin të dërgojmë në këto në Gjermani. Po të rego pak si bënë të preshin në specin, si bëja atëve që ta një zbimna? Po të gjo, neve që bërë zanat ajo punë, do më dhe që na fillimi. Do më dhe unë i konlojë atë gjitha punët që kur vijin në tokë, dërsa bëjë prodhimi, dërsa bëjë transporti, unë i kësha përgjistit. Dhe ti kur e kontrolloje, thoshe, kjo nuk bën, pse nuk bën, kjo bën, pse bën? Po, ajo që nuk bënde, ja këtheja prapë, të ta bënde. Po, pse nuk bënde, o qa kishte? Po, kishte mundësis dhe punëtor qenë, qenë shumit si njerëzit. Kishte me ndërgjegje, kishte pa ndërgjegje. Tani ti ha karpuz, tani perimet tanishme, si janë krahasuar me atëre? Janë senata me ditë. Pse? Se këto janë gjitha në hormoni. Tani, karpuzët që prisja unë transportoja, 50 sekunda ditën i dëbëtia në Memalia i karpuzë, unë kam qënë, këtëm? Tani, a i karpuzin bërë dhe qemë, musi që e kërë, kër e hapje karpuzin. Dërsa këta janë njësoj e një fillim, s'kanë asë që e kërë, asë një hore. Janë me hormone, me sëme sa i bëjë nuk e di. Pse i hedhin hormone tani? Si? Pse i hedhin hormone tani? A sepse e din ata ku e di unë? Jo, ti duhet ta dish, përse i hedhet hormone? Për të arritur shpejt? Ajo, këptoj me sa këptoj unë, do me të rrëtet para kohë, këtan që të, ose që të akente fort, më të prishet, se përshemë dhe pjepëri, në që se e këput, di ditë mba, pjepëra dhe këtire kanë 10-15 ditë të paprishur, pëse se kanë hormoni i këputin pa pjekur. Po ju lejojt i jetit hormone? Si? Ju lejojt i jetit hormone jo? E, përshemë ditë, ku kishë fare hormone atërë? Po qa i dhët pleo në azotikut? Ne u edhim pleo organik të baktive. Nuk përdorim gjithë tjetër, vetëm pleon e baktive. A i është përperimi, s'ka tjetër për pleo. Vetëm a i? Vetëm a i. Tani, ka shtesa që kam bërë tani të ratë. Jo një të ratare, jo të më të thashtë, shumë e fësatë. Po, neve në Bostan përdorim vetëm pleon e dhive dhe dhëllës. Dikur? Tani ti si a bën vetë, bjell vetë dhe i kontrolon apo s'ke ka? Ku tani? Kam i co bache po shumë të bashkër si e se i ku mosha rukë, sa do bëj tani? Pa i bëja me vullja, e dija i miku. Të vjen keqë, të ka marrë mali pra atë ko që i bëje vetë gjëre? Pa tjetër, ja tani përshë më zihemi me gru, kjo më thotë më s'pëno. Unë duhet të pënoj akoma, po i ku forca. Kam bërë gjera të paka, sa për të domate, sa për të ngërëm për vete. Sa vjeq jeni ju? Rëdhë? Sa vjeq jeni? 94. 94, dhe gruaja ankohet, nuk punon, thotë? Jo, gruaja është një kokirë në shpi. Dhe gjo, unë kam patë një regullë. Gruaja, bërnda portës, një kokirë, të bëndë të tëra ato që i të ngojnë gruas. Të prikte, miqë, të më the të thash, dërsa unë punoja në bache. Kur ke shkojnë t'i unë edhe? Që, e keshëm darë punët. Shtëpit, sa vjetë ka kjo shtëpi? Kjo shtëpi ga në 1866. Kush e ndërtoj shtëpi? Stërgishë të tanë. E trashguan? Si ba më ndo për shumë. Ja, do me thonë, të fëmija ime janë 7 breza nuk të shtëpi. Të fëmija ime. A maneti është mos e shumë në shtëpin kur? Po, deri tani unë edhe fëmija ime i prunë, po ata një për tani e mbesat rëzika ta shumë këtë vënd. Një kam në Tiranë, dhe ti a i nuk e di farë se ka shtëpin dhe kësat, nuk vjen. Iku rrinja. Një kam në Andënjasë. E kështu kja ta fëmija zorë të vinë, sa të jenë fëmija ime, kjo është të pitë do madë kështu. Shtu të thëmë në shkredi. Ti nuk do t'i lësh një amaneta atyre, mos e lini shtëpim bosh? Po njëra po imi herë, sari që vina të punë, thëmë. E, u thëmë, unë e kam bajtë, u të të mbarin dhe juve që e kam bajtër unë. Ti edhe doksate nuk e le as njerë, ke parë vëndë më të mirë sa doksate ti? Unë ka atë dhe në Istanbul. Po,
e kam bërë dinjan, si Tiranën të tërë kam bërë shumë kam timen. Po si do kësëndë, për mua nuk ka gjakundi. Me ajer të pastër, me ujë të pastër, me dinjan të pastra, me gjelbërim dinjaja, nuk ka vëtë më të mirë për mua, për do kësati. Këtu kam 94 vjetë që rojë në këtë vënd. E do shumë për këtarë? E do shumë. Po thuaj një që këture njerëzve që nuk e dinë që arë kësati është kjo? Ate ku këllerë, shumë i dhëmë shërvëndi. Tani këta që ka nikur, bëjnë dhe bine e shikojnë këtë vënd. Se u vjerë makë për këtë vëndin. Mi po nuk imba puna dhe dhe të mishë ka nikur. Ja, unë kam 3 djemë të tipur, jam të 3. Si ishte koha dikur, kur kishte fëmi, bakti, kur njerëzit bënin festa? Si është ajo koha? Ajo koha nuk janë më prapë. Ati e mbëreshin të gjitha festa të duhet më bërë. Me çdo gjë, për shembull, si më thotë kryesori, atje festa e lëngjërisë. Festa e lëngjërisë që bënë e në kovë të për herë të parë, festë kështë që të thëshe. Mi po tani i lanë të gjitha të. Atje bënë e festa që kja kryuar batalon i Mislomame në Stegopuj. Mi po Stegopuj është lartë dhe bëjnë festën këtu. Në 8 gusht, 1923, formuar batalon i Mislomame. Kështu që këtë kohën ti e mbanë nëndë gjithë shumë, e do, po, e përqenë. Po, e mbanë shumë, se kam që liri atër në atë kohë, kam që në adolescentë. Vetëm kur i ke ushtarë, më the, le. Po, jo, kam atë dhe di muaj në kurru, Durrës Tiranë. Ke për e kurru dhe në Durrës Tiranë? Kam që në 18 vjeqë. Dhe kam ardhë me 4 sërë asë sërmusë. Edhe vetëm kohë e ta ushtarë 2 vjetë, pasaj më, ja, vetë e vinë në Tiranë të fëmija, rrimë na 2 muaj, vinë prapë këtu. Kishë vëndë tim, nuk e lëshojmë këtë vëtë. Tu ku ke lërë, tu po, do të qëtërëm gjithmonë, prjetë si këtu. Tani më thotë të vajzë, hajtë një këtu, të rrinë një këtu, thotë. I thomë unë nga kjo, derë kam lërë nga kjo dhe dalë. Nuk e drejtë do të Tiranë. Që e një me pëllëmë, se kam patur shumë erë dhe prapë, s'ka, si ke vëndim, s'ka gjakundi. Baso, gabim flasë, po, kjo është e vërteta. Ti flasë shumë mirë, ajo është e vërteta. Ropsh sa më gjatë, tash i është të kësate. Faleminderit, ropsh.